8 vite i ka lënë në balë të gjithë shqiptarët. I ka lënë në balë të djathtë e të majtë. Ndaj dhe braktisin të pelenën, kur veleshin shtëpit e tyre të djathtë e të majtë. Sot ju them, bashkojmi të gjithë bashkë për ndryshim, duke votuar aliancën për ndryshim, sepse nuk ka ndryshim pa e larguar atë që 8 vite e la Shqipërinë vend numro. Atë që për 8 vite nuk bëri asgjë, e nuk u kujtua për asgjë tjetër, përveç se thumba, batuta, arrogancë dhe tallje në kurriz të prindërve, në kurriz të fëmijëve, në kurriz të familjeve shqiptare. I them sot çdo shqiptari, unë do t'jem kryeministri i gjithë shqiptarëve pa dallime politike. Programi ynë, plani ynë i punës, do të bëj të mundur zhvillimin ekonomik, punësimin, pagat, mbështetjen e fermerit shqiptar, që tjetë edhe i krenart dhe po ka që i pëkëmbur nga ana financiare dhe ekonomike sa vlezrit e tyre në Kosovë. Por, që ndryshimi të bëhet i mundur, këtë e keni në dorë ju. Që ndryshimi të vi, duhet jemi bashkë me 25 prill e të votojmë numrin. Votoni numrin 9 për fëmijët tuaj. Votoni numrin 9 për familjet tuaja. Votoni numrin 9 për punësim, paga, pensione dhe dignitet. Për ndryshimin e vërtet, votoni numrin. Sepse vetëm kështu do të bëjmë realitet shpresat tuaja për ndryshim, besimin tuaj palëkundur tek vetvetja, tek familjet dhe besimin atyre që është lëkundur nga 8 vite keqeverisje. 8 vite vend numro e keqa troket prap në derë. A do t'ja hapë të penena dere të keqes? 4 vjetë të tjera si këto që shkuan do t'jenë shkatrimtare për Shqiprin, do t'jenë fatale për të belenën, për kurveleshin. Nuk është zgjidhja që të cilin punëton nga Bangladeshi në kurveleshin dhe Shqiprin e zbrazur nga Shqiptarët. Zgjidhja është të sjellim investimet në Tepelen, në Kurvenesh, në Përmet, në Këqyr, në Memalie, a në bashkë Shqipëris, dhe ata mbajmë këtu rinin tonë të mrekullueshme. Ju drejtohem në veçanti ju, ish minator dhe minator në pension të zonës e Memalijajt, me të njëjtin mesazh që dhash nga Bulqiza, me të njëjtin mesazh që dhash nga Prenja, si brenda 6 muajve të parë statusi minatorit, statusi atyre që kanë kaluar jetën e tyre në tokë, përfshir afro 14.000 pensionist minator, do të negociohet dhe do të miratohet nga qeveria e ndryshimit që do të votoni me 25 prill. Vlezë dhe motra, bashkë për ndryshim. Ky besim, ky entuziazm, kjo shpresë nuk do ndale deri me 25 prill. Ju ftoj minut pas minute ta vazhdojmë këtë maraton të shpresës, ta vazhdojmë krah për krah këtë marsh drejt ndryshimit. Për shpresën që ndizet, erindizet në zemrat e çdo familje shqiptare, me 25 prill, votoni numrin. Për fëmijët e shqiptarve, për të ardhmen e tyre, për dritën e syrit të prindërve shqiptar, votoni numrin. Për t'i dhënë fund poshtrimit, derteve, halleve, varfrisë fermerëve shqiptar,
për t'i sjellë ata në një hap me vëllezërit tanë nga Kosova, me fermerët e Maqedonisë, për t'i bërë krenar për djeshtë e ballit, për t'i bërë të shijojnë pasurinë për cilën punojnë nga mëngjesi deri në darkë. Votoni numrin për Shqipërinë drejt Europës, për hapjen e negociatave, për Shqipërinë antare të Bashkimit Evropian. Votoni numrin Bashk për ndryshim. Votoni numrin Shqipëria fiton. Fitore!